KPK-ja vendosi të shkarkojë nga detyra dy gjyqtar pas problemeve të konstatuara me pasurinë. E para në listën e seancave ishte Zeqine Sollaku. Në një korrik, trupa deklaroi papajtueshmëri të ardhurave për 7 milion lek pasuri. E mbrojtur nga Theodori Sollaku, ajo deklaroi se nuk ishin llogaritur të ardhurat e bashkëshortit të saj si këshilltari i presidentit. Këtë tejnte argumentet nuk bindën trupën e vlerësimit. Shkartimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit zonjë Zeqine Sollaku me detyrë gjyqtare pranë gjykatës së apelit Tiranë. Të njëjtin fat kishte edhe gjyqtarja e gjykatës administrative të apelit Lindita Sinanaj. Më herët për të u gjetën papajtueshmëri të ardhurash për rreth 10 milion lek për blerjen e dy apartamenteve në Fier dhe në Tiranë. Në seancën e parë ajo u mbrojt me të ardhurat e familjarëve, por sërish trupa nuk u bind. Shkarkimi nga detyra për subjektin Lindita Sinanaj. Të premten KPK-ja do të marrë vendime edhe për gjyqtaren e gjykatës së Tiranës Rezarta Balliu. Një ditë më parë ministri e drejtësisë deklaroi se pastrimi i sistemit nuk do të ndalet. Për të mos lejuar ngërç ligjor, parlamenti i ri do të vendosë në shtator për shtyrjen e mandatit të trupës së vettingut.